Sot në orën 10 u mbajt mbledhja e radhës e Këshillit Bashkiak për muajin gusht. Mbledhjen e hapi kryetari i Këshillit Bashkiak Erjet Dhima duke kërkuar miratimin e pikave të rendit të ditës, ku një pikë veçantë e shtuar në rendin e ditës me propozimin e kryetares së bashkisë Eriselda Sefa ishte miratimi i një fondi për të mbështetur familjen lushnjare për sjelljen e trupit të djalit të tyre Klajdi Bitrit, i cili u vrap para disa ditësh në Ancona të Italisë. Materiali propozuar nga zonja Sefa përfshin shpenzimet e transportit, të shërbimit funeral, por edhe të ceremonisë mortore të mbulohen nga bashkia Lushnjë. Mbasi kemi kontaktuar me familjen dhe nisur nga kjo ngjarje e rëndë, ne kemi bërë të gjithë, kemi bërë propozimin në mënyrë që Këshilli Bashkiak i Lushnjës të mbulojë të gjithë shpenzimet mortore të Klajdi Bitrit dhe për t'i ardhur në t'i ardhur pranë dhe për t'i për t'i lehtësuar pak dhimbjen që patjetër që nuk lehtësohet asaj familje, por të paktën ne të kemi mundësi, duke qenë se ishte një familje me një ekonomi jo të duhur, menduam që ta propozojmë dhe t'i mbështesim dhe besoj që është në nderin e gjithë secilit prej nesh që ta miratojmë këto fond dhe që t'i shprejmë ngushëllimet familjes së të ndjerit Klajdi Bitri. Kryetari i grupit të këshilltarëve të PS-s Erges Krakulli dhe kryetari i grupit të këshilltarëve të koalicionit Bashkëfitojmë Klement Çela mbështesin miratimin e fondit. Zoti Çela kërkon të mbahet një minutë heshtje për djalin e ri që humbi jetën duke mbrojtur shokun e tij. Vërtet është një dilzie për gjithë qytetin e Lushnjës, pasi një lushnjar sot një djal emigrant ka ndodhur një tragedi, kështu që në emrin e Partisë Socialiste, po dhe në emrin e forcës tonë politike dhe në emrin e Këshillit Bashkiak, në emrin e gjithë lushnjarëve, duhet të shprehim ngushëllimin asaj familje dhe është nderin tonë për të miratuar këtë dëshmë. Absolutisht është një ditë zije edhe për ne, ushtrimet më sinqerta familjes, edhe unë në emër të grupit tonë të këshilltarëve, por edhe të partisë që ne aderojmë. Nuk ka nevojë besoj për diskutime më këtu, është tepër sensitive si çështje. Përveç se do të propozoja vetëm një minutë heshtje në derë të atij shtëpi të larguar nga kjo jetë.